Në matje dhe në focus grupe dhe në takimet që ju keni bërë me qytetarët, sa të kënaqur dhe sa të përfshirë shohin veten ata te programet e partive politike apo kandidatëve në këtë zgjedhje? E theksova edhe më parë, ka një mosbesim dhe mungesa mosbesimit vjen edhe për shkak të... Ka një mosbesim për programin apo nuk ka program fare? Se të ketë një program dhe mos ta besosh është diçka dhe të mos ketë program fare? Qasja e qytetarëve ndaj sistemit politik është dyshuese. Çka do të thotë që alternativa... Çdo gjë e shohin me dyshim, edhe pa, nëse ju vjen një propozim e shohin me dyshim. Shohin me dyshim mënyrën se si qytetarëve ju qaset kandidati, sepse kandidati... Kjo është pozitiv, ha? Sa mirë. Jo, në mënyrën se si ai ju qaset, sepse këtu kemi edhe një fenomen. Kemi një fenomen i cili është shumë negativ dhe që lidhet me këtë. Mënyra se si prodhohet lajmi politik. Pra, një qytetar nuk është i lirë për të marrë informacionin e duhur dhe për të vlerësuar ofertën politike. Këtu, se cili subjekt zgjedhor përpunon regjistrime të para regjistruara dhe më pas i shpërndan ato për mediat, dhe qytetarët i konsumojnë politikisht atë që ka ju serviret. Dhe kjo është një situatë e cila edhe në prej vitit 2009 është konstatuar si problematike nga OSBE-u Diri. Është një nen sot në kodin zgjedhor, i cili është sugjeruar për ndryshuar dhe ende nuk është ndryshuar. Por kjo substancë është problemi medjave. Kjo përcjelli lajmet dhe, pa elaboruara. Dhe në substancë është problemi i kandidatëve që nuk lejojnë mediat që t'u afrohen mitingjeve dhe aktiviteteve tyre elektorale. Dhe vetë unë për shembull do doja që të shkoja dhe të ndiqja nga afër, po për sa kohë nuk më lejojnë dhe KQZ-ja më detyron që unë t'i jap kohë atij kandidati, ku ta gjej materialin që t'i jap kohën?